Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Butrint Imeri ka qenë gjithmonë shumë diskret për sa i përket jetës private. Këngëtari ka vetëm një lidhje që u bë publike dhe u konfirmua vetëm pasi përfundoi. Me një postim të fundit, Butrinti ka ngritur dyshimet se mos na ka prezantuar me të dashurën e re. Ajo shfaq me një vajzë shumë të bukur në krah dhe nga veshja duhet të jenë në një vend eksotik. Por kjo mund të jetë një lojë për të bërë pluhur pasi vajza me gjas është figurante në ndonjë klip të ri që këngëtari po realizon.